Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Lëngu që ka bitur mjekët, forcon kujtesën dhe përmirëson tretjen, vetëm duke e përdorur në këtë mënyrë. i frutit të pemës, karop njëhet si burimi pas vëndësueshëm i vitaminave dhe mineraleve dimon kryesisht në mbrojtën e shqecimeve të mushkrive dhe të astmës. A i ka një sër benefit është kryesore për organizmin të uaj, ku një ndërto është të forcon sistemin imunitar, nërsa ndihmon është në qecime të frimë marjes, pakson reziku në marjes të viruseve, sidomos në stinët eftohta. Mund të përdoret edhe për të nëzirë në përdoret për të parandaluar tumorin e mushkërive, ndihmon në procesin e tretjes, përdore në shqecime dhe diares dhe kapslëkut, është efektive në mrujtin e trupit, ndaj tumoreve. Në veçanti mund të përdore nga personat që bartin rezik për tumore të mushkërive. Nëse keni ndo një nevoj për energji, mund të përdore një këtë dhoj pekmezi në tjetën të ajur Mund të përdore ndaj shqecimeve të allergjis, pasi pekmezi, mund të përdoret edhe sikurim dhe infeksyoneve. Aji ndihmon në problemet e përgjumësis, ndihmon në parandalimin e kodhës, ndihmon në shqecimet e natës, që mund të kene sidomos në nështat zana. Mund të përdoret edhe për regullimin e nivelit të kolesterolit, është i pasur në piknisje me kalcium, si i tjive mund të përdoret edhe nga personat të cilat janë duke vuajtur nga anemia a i forcon kockat me antës asive të larta të kalcimit që përmbar. është një antioksidant antioksidanti fuqishëm, dihmon në pastrimin e toksinave nga trupi, dihmon në zhvillimin e kockave të fëmijët, në sajtë të kalcimit dhe, dhe forsforit që përmban me shumit. Gjithashtu do të përmjërsoj edhe sistemin tretës dhe do të rrisë aftësi e trurit uaj për të përmjërsuar kujtesën. Gjithashtu, përmirston tretjen dikmonë në rastin e shqecimeve të zorës të trash dhe problemeve që mund të shfaqe në stomakun të uaj. Gjithashtu, paksona rezikun për të pasur një ftohje nga griperat ose nga sëmundit dhe tjera të njashme. Pekmezit mund të përdore në sasini një deri në dy lukë të mbëlsirës gjatë mëngjezit për të përbaluar gjithashtu nevojat e mundshme që mund të keni në dit dhe për të tretur më mirë, edhe problemet që i ka në organizmin. Duke përdorur përdorë në këtë mënyrë, du të keni më të lehtë të t'i bëni balë njësër problemesh edhe të përmirësoni shëndetin tuaj. Por të regoni kujdes, sa e te për të saj mund të kthejë në dëmë për organizmin tuaj. Ndërsa jemi në dimër një nga mënyrat për të rritur sistemin imunitar dhe për të luftuar gripin, është duke përdorur dhe duke konsumuar ushqime më të shëndechme në planet si është edhe pekmezi. Pekmezin e kemi marë nga turqit e ershëm që një e si një latë që lufton të ftohtin, madhi edhe probleme me gripin. Gjithashtu mund të përdoret edhe për të trajtuar një sërë problemesh. Ja se si mund të përdorni atë, ju mund të bëni pekmezin e manit në mënyrë që të përmirësoni sistemin të uaj i dhe të rris një aftësin e ti mbrojtse. Kur piqet mani e shkundni dhe e mblidhni, manat hirni në një kazan të madhë dhe i zjeni mirë mund të mërni qfar do mani të bartë të kuqës e të zi, pas i zi e një kanister me nabë dhe shtrydhen që të mos ngjelet me lëngë në të. Lëngu në e, e meri një e zjeni dhe e sa të trashe. Ndërsa i vlonë, meri një lukë druri dhe e për zjeni që të mos në gjitet. E lini të trashe dhe më pas e këtheni të ftohet dhe e vendosni një një vazur qelqi. Por cilat janë në vetit të kryesore të pegmezit të manit, dhe përse ekspertët e këshydojnë që ta përdorni atë në dietat të uajja ushqimore. Pekmezi i manit ka veti të mira në rritjen e qelizave të kuqe, madje siguron edhe një benefit shumë të madhë për njerëzit që vuajnë nga dhimit e stomakut dhe djetë se ka një efekt që të sues për njerëzit që vuajnë nga astma dhe pra ta që vuajnë nga brunketi. Nërsa pekmezi i manit rritë në djesin e nëzitjes, të trupit, a i ka një efekt që të njerëzit që vuajn nga vtukja, madje dhe tata persona që vuajn nga gripi. Fëmive gjithashtu u këshiluet të konsumojnë nga një lukë gjedhe pëgmes të manit, dy herë në dit, pasim të këmonë në hormonet të rritjes dhe përmirëson gjithashtu funksionet një okse të tyre. Pëgmes i manit të zdi është i mirë pra ta që vuajnë nga ulqra dhe dhimbje në gjoks. Gjithashtu është i mirë edhe për trajtimin e infekcioneve urinare falë vitaminave që a i përmban në sasit e lartë dhe mineralet, kjo dhoj i pigmezit është shumë i mirë për kockat, për dhëmbët, madje edhe për mishrat e dhëmbëve. Për më tepër, në natë që urshqenë fëmijën e tyre me gji, këshilove që ta konsumojnë në këtë pikmez nga mani e zi, pas i thu e se do të rrisë prodhimin e qumshtit të tyre, ve do të përmirësojnë dje shumë gjithashtu edhe fetusin e tyre. Pas i da dy këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Lëngu e mbëli pekmezit ka që në pjesët raditave shqiptare pre shekuish. a është të përdorur jo vetëm për t'i dhe në shie gatimeve tona, por edhe në mjekësim populore, duke që nësë është i pasur edhe me vitamina, minerale edhe me antioksidant të rëndësishëm. Shqipëria është një nga vendet me një kulturë historike të pasur me një traditë gatimi të larmishëm. Në çdo cep të saj do të gjejmë gatime unike dhe ushqime shumë të veçanta. Përgatitja e pekmezit nuk kërkon sheqer ose aditiv, që do të thotë se ky lëng është i ëmbël në mënyrë krejt natyrale. Zakonisht pekmezi përgatitet nga zjerja e rrushit, por kur mbetet pas edhe fruta siç janë mollët, dardha, sheqët, kumbullat, manat madje edhe harubi mund të përdoren për një pekmez cilësor për shëndetin të uaj. Në gjatë vjeshtës, në shdo fshatë të vendit, blidhet rrushje dhe rushi më pas në ziret lëngu karakteristik. Lëngu e rrushit hidhet në kazan bakri ku përzje dhe zjet dhe isa dhe trashet në formën e mushtit. Gjatë procesit të këti zjerje përfundimtare, lëngu vendoset në kavanoz dhe rruhet gjithashtu edhe gjestinës së dimnit. Arti fermentimi dhe ruajtjes është një praktik standarte që ndiqet në mënyra të ndryshme për realizimin e një pekmezi vërtet efektiv, sidomos edhe nga fruta të tjerë. Manat janë të pasur me antioksidantë dhe vitamina duke vlerësuar në gjithë botën si një nga ushqimet më të shëndetshme për mbrojtjen natyrore të organizmit. Ka manat të zeza të kuqe dhe të bardha, të cilat mund t'i gjeni me veti shumë të mira shëruese për mbrojtjen e imunitetit. Të gjitha pjesët e manave mund të përdorin gjethet, kërceli, kokrat e freskta, madje dhe ato të thata. Përvec se gjithë bima është e pasur me antioksidant, ato përmbajnë alkaloid falë të cilave imunitet ty në forcohet dhe balancohet, sidomos sheqeri në gjah. Ndërsa manat e thata konsiderojnë si një nga mret kulit më të mira të shëndechme të nënës natyrë. Në një gotë me lëngmana rekomandohet të përmirësoni edhe cilësine jetës, duke e përfshirë në përmirësimin e shikimit, sepse përmbajnë vitaminën A. Kjo në veçanti rekomandojt për njerëzit që vuajnë shumë edhe nga problemet e kompjuterit. Ky lëngë po ashtu është i dobishëm edhe për të përdur pas operacioneve ose sëmundjeve, sepse e shërimin për mirëson qarkullimin e gjakut dhe parandalon infekcione. U rekomandojt edhe nënave pas lindjes. Manat nëzishin prodhimin e melaninës të lëkurës, qka ju ndihmon të ruani në gjyrën të uaj naturale. Mund të aplikoni direkt në flok për të përmirësua rritjen e flokut dhe për të përshpetua rritjen e shëndechme. Qaj që përfituat nga sythat e manave është i mirë për sistemin kardiovaskular edhe për të umbur pesh. Personat dhe cilët vuajnë nga diabeti rukëmandohet qaj me gjithet të manit të zi duhen 50 gram gjethet të grimcuar të vendosën e gjysëm litri ujt të vluar dhe përzirja të qëndroj për 10 minuta e mbuluar me këpak, duke e përzirë gjithashtu edhe me përbërës të tjerë. Më pas kjo pje kulloj dhe pje gjatë gjithë ditës, është të marmalat e manave që lua një rol të rëndësishëm në shëndetin tuaj duke u konsumuar në mëngjes, mana dhe të ofroj në shumë benefite për organizmin tuaj. Mani është një nga frutat më të mirë të familjes botanike ku a i bën pjesë, i cili mund të ofrojë shumë benefite dhe larmi të gjëra për organizmin. Fruti manit përdore gjyrësisht edhe në prodhimin e rakjes. Gjethet e manit dikur përdore si ushqim për krimat e mëndafshit edhe për përdorimin cilësor të mëndafshit. Fruti manit është jëmbl dhe ishishëm dhe përbëhet nga sfera tim të të lidhura me kokra. Mani zi ka një njërën shumë të fort, e cila se vështirë të i qëtë nga roba dhe nga lëkura, kur bie në kontakt të drejt për drejt. Andaj edhe përdorimi saj duhet jeti kujdes shumë në mënyrë që të mos shkaktoj i njëla. Pas i ta dy këtë video, dhe juftoj ati bonit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.